Ne sot I japim rrugë dhe shpallim fillimin e një lufte multifrontale, intensive dhe pa kompromis ndaj strukturave të organizuara kriminale, aseteve dhe bashkëpunëtorëve të tyre, me vullnetin për ta bërë vendin ton një vend armiqësor dhe të parehatshëm për çdo që mendon se mund të pasurohet në kurriz të tjerëve dhe në dhunim flagrant të ligjeve të shtetit. Krimi, dhe më tepër krimi organizuar, nuk ka markë shqiptare, dhe as është emblema e shqiptarve. Nuk jemi ne të vetmit në këtë rajon dhe në këtë botë të trazuar, që e vuajmë këtë të keqe të madhe.